ambasadori i OSBE-s paraqiti në Këshillin e Përhershëm raportin vjetor të veprimtarisë së prezencës së OSBE-s në Shqipëri. Këshilli ka vlerësuar qëndrimin e Shqipërisë, e cila ka dënuar agresionin rus ndaj Ukrainës. Ky qëndrim është konsideruar si dëshmi e përkushtimit ndaj vlerave europiane të Shqipërisë. Në përgjigje të BE-s dhe SBA-s ndaj këtij raporti për vendin tonë, theksohet progresi për reformën në drejtësi, ku përshëndetet edhe zgjatja e mandatit kushtetues të organave të vetingut. Në vlerësimet e bëra, vjetë teksi të eksigurimi arritjeve solide të paktueshme dhe sundimi i ligjit si kritere vendimtare për antarësim në Shqipëris në bashkimin e Europian. Gjithashtu teksoj se BE dhe SHBA flersojnë për kundër korupcionit në veçanti fokusin në prokurimin publik. Zbatimi i vendimeve të formës e prerë të gjykatës mbetet të lëbësor u theksua në vlerësimet e bëra për raportin e OSOBES për Shqiprin.